Ministre e Integrimit Ermelinda Meksti vlerëson si të vërtetë vërejtjet e raportit të Komisionit Europian. Do ta konsideroja një raport realist, objektiv, që ditë vlerësoj arritjet dhe identifikon problematikën e mosarritjeve. Në këtë kuptim, ai ka kritika trepta, por duke cituar zotin Paten do të thosha që midis mish, kritikat e sinqerta i shërbejnë një Shqipërie që do të ketë sukses. Prandaj këto kritika i konsideroj kritika për një qeveri që punon dhe si të tilla ato na kanë mobilizuar. Krahasuar me raportet e mëparshme, diplomatët europian përsërisin të njëjtat vërejtje, por për herë të parë theksohet ngadalësimi i procesit të reformave, ku përgjegjëse nuk është vetëm qeveria. Më lejoni të përgjigjen kësaj pyetje duke cituar vetë raportin, i cili thotë se gjithë klima politike nuk ka lejuar kryerjen e reformave të thella, se stabiliteti brisht politik i arritur në vitin 2002 u zëvendësua nga tensionet politike midis dy forcave kryesore, si dhe në vetë gjirin e partisë qeverisë, Partisë Socialiste. Me këtë rast, më lejoni t'ju rikujtoj që e njëjta vërejtje na u bë mbas negociatave të radhës në nëndor të vitit kaluar dhe jo rastësisht, sepse kjo situatë ngriu prej muajsh vendimarrjen në qeverisje për dy ministra kryesor, si rjedhoi edhe i debatit të brendshëm në Partinë Socialiste. Gjej rastin të drejtojmë klasës politike shqiptare që brenda normave të konkurencës demokratike të mos atë i kaloj masën e luftës politike për të mos dekurajuar shoqërinë shqiptare për të realizuar procesin e gjatë dhe të komplikuar të integrimit drejt bashkimit europian. Si pas Ministres Meksi, për herë të parë raporti i Komisionit Europian shoqërohet me një mekanizm të ri që u servire i vetëm vendeve kandidate. Dokumenti i Partneritetit Europian për Shqipërinë dëshmon për një stat cilësisht më të avancuar në procesin integrues të vendit.